Të nderuar teleshikues, të dashur më kishin ja ku takuam përsëri në emisioni Besimi i Krishterë Orthodoks. Për të kujtuar, ne kemi arritur në kapitullin e 20 të Ungjillit sipas Mateut dhe para se së bashku të fillojmë leximin dhe komentin e këtij kapitulli, le të themi lutjen për kacë. Zoti i dashur, bëj që shkëlqen në zemrat tona drita e kulluar e njohjes unisate, çesh sytë mendjen son për të kuptuar mësimet e tua ungjillore. Jepna dhe frikën e porosive të tua të lumura, që pasi të shtypim gjitha epshet trupore, të mundim kalojmë një jetë shpirtërore duke menduar, duke bërë gjithë ato që të pëlqejnë, se ti je ndriçimi i shpirtrave dhe i trupave tanë, o Zoti Krisht, o Perëndia jonë, dhe ty ta drejtojmë lavdim bashkë me atin e panisëm, me shpirtin e të shenjtë, të mirë dhe të bërës, tani e për erën e jetë jetëve. Amin. Pra kemi arritur te kapitulli i 20 i Ungjillit sipas Mateut dhe ju këshilloj që është mirë përpara se të fillojmë leximin dhe komentin, edhe juve të merrni në shtëpitë tuaj atje ku na ndiqni në këtë emision Ungjillin, të hapni te Ungjilli sipas Mateut, edhe së bashku të fillojmë leximin dhe komentin. Pra, kapitulli 20 i Ungjillit sipas Mateut fillon me shëmbulltyrën e vërshtarëve dhe fillon në këtë mënyrë, sepse mbretëria e qeve gjan me një njerëz zot shtëpi, i cili doli që me natë pajtoi punëtor për vreshtin e tij, dhe si pajtoi punëtor nga 1 dinar në ditë i dërgojnë në vresht të tij. Zoti tregon një shëmbulltyr për një zot vreshti, i cili thiri punëtor me mëditje dhe i thiri që në mëngjes, në orën e parë, që korrespondon me orën 6 të mëngjesit, dhe me ta ajra në ujdi që të paguheshin për 1 dinar. Dhe vazhdon shëmbulltyra na thot, pastaj doli ndaj të tretën orë e pa të tjerë duke ndenjur në treg pa punë. Dhe u thot atyre, shkoni dhe u ndëvresh dhe të jap shtejet e ullës. Na thuhet se ky zot vreshti doli edhe në orën e 3, që korrespondon me orën 9 paradite, dhe gjeti dhe të tjerë njerëz pa punë dhe i pajtoi dhe ata, por parën në ujdi se sa do t'i pagonte. Kështu që ata vajten në vresht duke besuar tek mirësia e këtij zotërie që do të paguheshin ashtu siç e meritonin. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë poshtë në vargun 5, dhe ata van, përsëri dolin dhe të 6-ën dhe të 9-ën orë dhe bëri po ashtu. Dhe si dolin ndaj të 11 orë, gjeti të tjerë duke ndenjur pa punë, o thot atyre, përsërini këtu tërë ditën pa punë, i thon atij, sepse asnjës na pajtoi. U thot atyre, shkoni dhe ju ndëvresh dhe do të merrni shtejet e ullës. Shikojmë që ky pronar pajtoi dhe të tjerë njerëz, pra edhe në mesditë dhe në orën e 11, që korrespondon me orën 5 mbasdite ose 17, dhe i pajtoi dhe të tjerë punëtor, të cilët thuhet se ishin pa punë. Kjo nuk do thotë se ata ishin dembel, por nuk ishin për të bërë asnjë punë. Dhe edhe këta i pajtoi që të shkonin, pavarësisht se një orë të reduktuar për të punuar në vresht, pa ju thënë se sa do të paguheshin. Dhe vazhdon shëmbulltyra, na thot, edhe si u ngrys, i zoti i vreshtit i thot kujdestarit të tij, thirr punëtorët dhe laj pagesën atyre, duke zënë që nga të prapsmit gjerë më të parët. Dhe erdhën ata që ishin të pajtuar ndaj të 11 orë, të 11 orë dhe muar nga 1 dinar. Dhe kur erdhën të parat, pandenin se do të marrin më shumë, dhe ata muar nga 1 dinar. Dhe si muarën qajshin dhe zotë të shtëpisë duke thënë, se këta të prasmit bën një orë dhe i bëre si një me ne, që mbajtëm tërë mundin e ditës dhe vapën. I zoti i vreshtit filloi të japi pagesën dhe çuditërisht nuk e filloi nga të parët, pra nga ata të orës 6 të mëngjesit, por e filloi nga ata të orës të fundit ose të orës 11, që korrespondon, siç thash, me orën 17 mbasdite. Dhe këtyre u dha nga 1 dinar. Patjetër ata të orës së parë, siç dëgjuam, menduan se do të marrin më shumë se 1 dinar, më shumë se kishin rënë në ujdi me këtë pronar. Por edhe ata morën nga 1 dinar. Kjo nxiti tek këta njerëz pa kënaqësi, duke u qarë sikur ky pronar ju kishte bërë pa drejtësi, sepse ata kishin punuar gjatë gjithë ditës, kurse të tjerët që punuan vetëm 1 orë, edhe ata u paguan njësoj. Por vazhdon shëmbulltyra dhe na thot, po ai u përgjigj, tha njëri nga ata, mik, nuk të bëj keq, a nuk bëre fjalë me mua për 1 dinar, merre tëndje dhe ik, dhe këtij të prasmit do t'i jap sa edhe ty.
apo s'mund të bëj ç'të dua me punën time, apo syri yt është i ligë dhe unë sepse unë jam i mirë. Shikoni që ky pronari përgjigjet me drejtësi, pra unë s'të bëra, domethënë asnjë gjë të gabuar, unë të pagova ashtu siç të premtova, të dhash 1 dinar, dhe nëse unë do t'i jap dhe atij që punoj vetëm 1 orë 1 dinar, kjo është e drejta ime. Pra, unë nuk të bëra pa drejtësi. Por shikoj çfarë i thotë. Apo syri yt është i ligë sepse unë jam i mirë. Pse e tha Zoti këtë shëmbulltyr? E tha këtë shëmbulltyr e para drejtuar skriptëve farisejve, të cilët pretendonin se ata e zbatonin ligjin me përpikmëri, pra, dhe e përflisnin Krishtin, i cili ishte i butë me ta gramblesit dhe me prostitutat, dhe i premtonte dhe atyre shpëtimin dhe hyrjen në mbretërinë e Perëndisë. Kjo kishte sjell një konfuzion te skriptët dhe farisejt, duke thënë që ata, pra mëkatarët, nuk meritojnë si ne të hyjnë në mbretërinë e Perëndisë, por dhe nëse ata do hyjnë në mbretërinë e Perëndisë nga mëshira e Zotit, neve meritojmë më shumë, sepse kemi punuar më shumë. Por Zoti me anë të kësaj shëmbulltyre kërkon të tregojë se hyrja në mbretërinë e Perëndisë nuk do jetë sipas veprave, dhe punëve të çdo kujt, po do jetë sipas hirit. Askush pra nuk e meriton të hyjë në mbretërinë e Perëndisë, por të gjithë hyjnë në mbretërinë e Perëndisë sipas mëshirës së Zotit, sipas hirit të Krishtit, sepse vetëm Krishti përmbushi të gjithë ligjin, të gjithë porositë dhe bëri atë që nuk mund ta bëjnë njerëzit. Prandaj dhe Krishti ka të drejtë, si sovran që është, që të jap nga hiri i tij kujt të dojë. Pra, ai ka premtuar shpëtim për të gjithë njerëzit, por shpërblimin ai do ta japi siç do ai. Dhe Zoti Krishte e thot edhe për Izraelin. Izraelitët mendonin se ata ishin populli i privilegjuar, pra ndryshe nga popujt e tjerë, se vetëm ata e meritonin, si them, shpërblimin nga Zoti. Kurse paganët jo. Por Zoti na tregoi nëpërmjet kësaj shëmbulltyre se jo vetëm izraelitët do hyjnë në mbretërinë e Perëndisë, por do hyjnë edhe paganët dhe të gjithë pra do shpëtojnë nëpërmjet hirit. Dhe vazhdon në vargun 16 ku na thuhet, kështu do të jetë të prapsmit, të parë dhe të parat të prapsmit, sepse shumë veta janë të thirrur, por pak janë të zgjedhur. Zoti Krisht na mëson, siç e thash, nëpërmjet kësaj shëmbulltyre, se hyrja në mbretërinë e Perëndisë do jetë sipas hirit dhe në mbretërinë e Perëndisë ndoshta do shikojmë gjëra të çuditshme. Për shembull, i pari në mbretërinë e Perëndisë nuk hyri as një nga këta skripët dhe farisejt ose priftërinj që e mbani veten të drejtë, madje nuk hyri asnjë nga apostujt e Krishtit, nxënësit e Krishtit, madje nuk hyri as e tërshenjta Vigjeresha Mari, nëna e Zotit, por hyri një kusar, i cili u pendua dhe nga kryqi i tha Krishtit, kujto mu Zot në mbretërinë tënde. Dhe ai pra hyri i parë në mbretërinë e Perëndisë. Pra ai që shikoi si i fundit i shoqërisë, ai me që besoi në Krishtin dhe kërkoi mëshirën e Krishtit nëpërmjet hirit të Krishtit, ai hyri në mbretërinë e Perëndisë. Mund themi se do kemi një çudi kur të bëhet gjyqi i madh i Perëndisë dhe nëse ne do jemi në mbretërinë e Perëndisë, ndoshta do çuditemi sepse do shikojmë njerëz që mendonin se do ishin të parë në mbretërinë e Perëndisë, kurse ata do të jenë në një vend më të poshtëm, dhe ata që mendonin se do të ishin të fundit në mbretërinë e Perëndisë ose nuk do hynin fare, ata do të shikojmë në vende të para. Sepse kriteri për të hyrë në mbretërinë e Perëndisë nuk është thjesht të bësh pazar me Zotin. Pra, ta shikosh Zotin si një tregtar që ndan shpërblime. Kriteri për të hyrë në mbretërinë e Perëndisë është përkushtimi ndaj Zotit dhe të besosh në dashurinë dhe në mirësinë e Zotit. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë pjesën tjetër e Ungjillit sipas Mateut, të kapitullit të 20, ku na thuhet: Dhe Jesui duke hyrë në Jeruzalem, mori me vete të 12 nxënësit, bë një udhë dhe u tha atyre: Ja, tek po hipi ndë Jeruzalem, dhe biri i njeriut do të jepen në duart të kryeprifëve dhe të shkronjësve, dhe do ta dënojnë në vdekje. Dhe do ta japën në duart e kombeve që të përqeshet e ta rajnë e ta kryqëzojnë dhe të tretën ditë do të ngjallet. Është e treta herë që Krishti i lajmëron nxënësit e tij që ai do shkojnë në Jeruzalem dhe nuk do shkojnë në Jeruzalem të kurorzohet si mbret, ashtu siç mendonin edhe nxënësit ose edhe judejt, po ai do shkonte në Jeruzalem
duke profetizuar se biri i njeriut do të jepet ndërduar të kryepriftërinjve dhe skribëve, që do të jepet nëpërmjet tradhtisë. Që këtu Zoti kishte thënë se njëri prej nxënësve do ta tradhtonte, siç ishte edhe Juda që e tradhtoi tek priftërinë, Krishtin, dhe vazhdon dhe thot dhe do ta dënojnë në vdekje. Do të dimë se izraelitët nuk kishin autoritet për dënuar me vdekje një person. Këta autoritet e kishin vetëm romakët, prandaj Zoti thot dhe do të jepet ndër duart e kombeve, pra në duart e romakëve, që ta përqeshin e ta rajnë ata kryqëzojnë. Pra, duke na treguar se kryqëzimin e Krishtit nuk do ta bënin judejt, por do ta bënin ushtarët romak. Por, pavarësisht se Krishti po fliste për kryqëzim dhe vdekje në Jeruzalem, nuk do mbetesh këtu, pra nuk ishte përfundimi i jetës tij thjesht kryqëzimi dhe vdekja, por dhe në tretën ditë do të ngjallet. Pavarësisht se kjo pjesë e fundit e asaj çfarë tha Zoti nuk ishte në veshët e nxënësve, sepse ata më shumë ishin të fokusuar tek vuajtja se sa tek ngjallja. Por mund të themi se akoma nxënësit nuk po i kuptonin fare këtë fjalë, dhe nëse ne lexojmë më poshtë, shikojmë që nxënësit po mendonin gjëra të tjera ndryshe nga ajo çfarë po thoshte Zoti. Dhe në vargu 20 lexojmë: atëri i erdhën pranë e ema e bijve të Zebedeut bashkë me të bijt, duke u lutur e duke u lypur një gjë nga ai. Dhe ai tha asaj: "Çdo." Ai i thot atij: "Thuaj të rinë këta të dy bijtë e mi, njëri më të djathtën tënde e njëri më të majtën tënde në mbretërinë tënde." Pra, shikoni se te Krishti vjen gruaja e Zebedeut bashkë me dy bijt, Jakobi dhe Joanin. Gruaja e Zebedeut ishte bija e Josifit, ishte Soloma, që mund të quhet motra ligjore e Krishtit. Pra, duke shfrytzuar edhe atë lidhjet familjare, ajo shkon te Krishti bashkë me dy bijtë e saj dhe i kërkon një nder Krishtit, që kur ai të shpallej mbret, ashtu siç e mendonin ata, bijtë e saj pra të rinë në krah të tij, pra të merrin ofiqe si ai do ja u jepte në mbretërinë e tij. Dhe patjetër në pamjet parë duket se kjo nën kërkoi një gjë të mirë për fëmijët e saj, që ata të ishin gjithmonë në Krishtin, në të djathtë dhe në të majtën e tij. Por kjo grua bashkë me bijtë e saj nuk e kishte kuptuar kriteret se si do jepen shpërblimet në mbretërinë e Perëndisë. Dhe në vargu 22 lexojmë: "Po Jesusi u përgjigji tha: Nuk dini se shlypni, mund të pini kupën që do ta pi unë dhe të pagëzoni me pagëzimin që do të pagëzohem unë?" Ata i thonë: "Mundëm." Zoti Krisht thot: "Nuk dini se shlypni", sepse pra si kjo grua bashkë me dy bijtë e saj, pavarësisht se po kërkonin këto ndere nga Krishti, por ata nuk dinin, sepse ata kërkonin këto ndere duke u shmangur vuajtjeve, pra duke shmangur rrugës së kryqit. Dhe Krishti do të shpallej mbret i qiellit dhe i tokës duke kaluar nga rruga e mundimeve, nga rruga e Kalvarit, nga rruga e kryqit. Prandaj dhe Zoti thotë: "Ju nuk dini se çfarë po kërkoni, sepse nëse ju kërkoni që të jeni në të djathtën dhe në të majtën time, pra të nderoheni siç do nderohem dhe unë, si mbret i qiellit dhe i tokës, patjetër që dhe juve duhet kaloni nga rruga e kryqit." Prandaj i thotë: "Dhe të pagëzoni me pagëzimin që do të pagëzohem unë." Fjala pagëzim do të thotë vdekje. Pra, ju do të vdisni si do të vdes unë për të shlyer fajt dhe mëkatet e njerëzve. Dhe ata i thanë: "Po, mundemi." Dhe në vargu 23 na thuhet: "Dhe ai thot atyre: Kupën që do ta pi unë dhe me pagëzimin që do pagëzohem unë, ju do të pagëzoheni. Po të rinë në djathtën time dhe në të majtën time nuk është në dorën time ta jap, po do jepet atyre që është bërë gati nga Ati." Tashmë Zoti Krisht profetizon për Jakobin dhe Joanin se vërtet ata do ta pinë kupën e Krishtit dhe do pagëzohen me pagëzimin e tij. Pra, kupa është simbol i vuajtjeve dhe pagëzimi është simbol i vdekjes. Dhe dim që të dy pra këta vëllezër, Jakobi dhe Joani, që ishin apostujt e Krishtit, të dy ata e pinë kupën e mundimit dhe u pagëzuan pra me vdekjen për Krishtin. Dim që Jakobi është i pari nga apostujt që u martirizua, u pre me shpatë nga Herodi, kurse Joani pavarësisht se nuk u martirizua, ndryshe nga gjithë apostujt, por ai jetoi si një martir, sepse gjithë jetën e tij e kaloi i internuar dhe i munduar për Krishtin. Por
pavarësisht se këta të dy do të kalonin nga vuajtja për hir të Krishtit, prap vlerësimi i tyre në mbretërinë e Perëndisë nuk do të përcaktohej thjesht nga Krishti, por nga Ati Perëndi, i cili kishte vendosur kritere se kush do të rinte në të djallë dhe në të majtë të birit të tij. Dhe ata që do rinë në djallë dhe në të majtë të birit të tij ishin të tjerë njerëz, të cilët ishin më të përkushtuar se këta te Krishti, dhe ai që rin në të djallë të birit Perëndis është nëna e Isu Krishtit, pra është gjithmonë e Vigjera Zonja Shëmari, dhe në të majtë është Shën Joan Parenci dhe Pagëzor. Prandaj Zoti Krisht ishte duke mësuar këtyre dy vëllezërve bashkë me nënën e tyre që ata që do rinë në të majtë dhe në djathën time, ata do rinë në bazë të kriterit që ka vendosur Perëndia atë, që do të thotë një përkushtim gjithnjë e më i madh ndaj Zotit. Dhe mu themi se vendosja në të djathtë dhe në të majtën nuk është vetëm për atë kohë, por në çdo kohë janë thirrur besimtarët për të marrë këto ndere, pra për qëndruar në krah të Krishtit në bazë të përkushtimit të tyre deri në fund të kohërave. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë në vargun më poshtë, jemi në vargun 24, ku na thuhet: dhe të 10-tët kur dëgjuan u zëmuruan për të dy vëllezërit. Shikojmë se të 10 apostujt u zëmuruan për të dy vëllezërit, dhe në pamje të parë duket sikur zëmërimi i tyre ishte i drejtë, pra, por mund të themi se të gjithë apostujt kishin të njëjtën dëshirë, pra si këta të dy, për të qëndruar në krahun e djathtë dhe të majtë të Krishtit, pra për të fituar ndere më shumë se të tjerët, sepse midis apostujve kishte filluar dhe një lloj gare karriere. Ata nuk po e kuptonin mesazhin e Krishtit. Pra Krishti për të tretën herë i kishte lajmëruar që ai do shkonte në Jeruzalem dhe do të kryqëzohej, por ata, siç thash, nuk jepnin rëndësi këtyre fjalëve, sepse ata shikonin Krishtin thjesht një mbret toksor dhe kërkonin thjesht për të fituar ndere dhe ofiqe. Fatkeqësisht ka dhe të krishterë dhe sot të cilët nuk e kuptojnë misionin e Krishtit në tokë, dhe kur bëhen të krishterë, ata vinë në kish dhe minjëherë kërkojnë ndere, ofiqe për veten e tyre, ose të bëjnë karrierë. Çdo besimtar është i thirrur në kish që të marrë shpëtim nga Zoti, por edhe ata që shërbejnë në kish duhet dimë se shërbimi në kish nuk është një shërbim nderi, ofiqe dhe karriere, por është një shërbim sakrifice. Dhe në vargun 25 lexojmë: pastaj Jesu i thiri ata e u tha: e dini se të parët e kombeve kanë pushtet mbi ata dhe të mëdhenjt i urdhërojnë ata, por kështu nuk do të jetë ndër ju. Por kush do të jetë të bëhet i madh ndër ju, le të jetë shërbëtori i juaj. Dhe kush do të jetë i parë ndër ju, le të jetë shërbëtori juaj. Pra Zoti Krisht tashmë i mori nxënësit që siç tham brenda tyre kishte filluar edhe një lloj pakënaqësie, dhe i sqaroi se si do të ishte mbretëria e Perëndis në tokë nëpërmjet Krishtit, i cili këtë mbretëri do ja linte apostujve. Kriteri në mbretërinë e Perëndis, ose mund themi nderet në mbretërinë e Perëndis, janë ndryshe nga nderet në mbretërinë toksore. Sepse ne dimë që në tokë nderet vinë nëpërmjet pushtetarit, i cili abuzon thjesht me pushtetin, duke e ndarë këto dere në mënyrë arbitrare, pra duke ia dhënë njerëzve të fisit të tij, të gjakut të tij, ose njerëzve të cilët ai mendon se i interesojnë. Por ndonjëherë janë jo kritere të ndershme. Pra, nderet i marrin ata që nuk e meritojnë. Por ndryshe është në mbretërinë e Perëndis. Nderet janë gjithmonë me kritere të ndershme, dhe mbi të gjitha janë me kritere përkushtimi. Dhe Zoti tha: ndryshe do jetë tek juve, tha, sepse kush do të jetë i parë në ju, ai do të jetë shërbëtori juaj. Pra, nëse ju doni të vendet të para, duhet të keni rolin e një shërbëtori, pra t'ju shërbeni të gjithë. Dhe vazhdon në vargun 28 na thotë: sikundër biri i njeriut nuk erdhi të shërbenet, po të shërbej dhe të japë jetën e tij si shpërblim për shumë veta. Dhe vetë Zoti Jezu Krisht, i cili vërtet ishte mbreti dhe kishte ardhur midis njerëzve, ai ishte i pari, por parësia e tij ishte sepse ai kishte marrë
rolin e shërbëtorit. Pra, ai kishte ardhur për t'i shërbyer njerëzve dhe jo të shërbet nga njerëzve, pavarësisht se e meriton të shërbim nga njerëzit. Por Zoti Krisht dha shembullin vet i pari që në qoftë se ju doni të jeni të parët ashtu siç jam unë i parë, shërbeni si shërbej edhe unë. Dhe vërtet Zoti Krisht u bë shërbëtor i të gjithë njerëzve duke mos përzën dhe duke mos larguar asnjëri që kërkonte ndihmë atij. Madje ai e përuli veten aq shumë sa siç dim u lavi dhe këmbët apostujve, duke na dhënë pra atë shembullin e shërbëtorit të fundit, e të sklavit. Dhe ky pra është kriteri për të marrë parësi në mbretërinë e Perëndis, të shërbesh të tjerëve, dhe ta quash veten më të vogël se të tjerët. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë në pjesën tjetër për sot, jemi në vargu 29 ku na thuhet edhe tek po dilin nga Jerikoja i van pas atij shumë gjendje. Pra Zoti Krisht po dilte nga Jerikoja për shkuar drejt Jeruzalemit dhe Jerikoja ishte një qytet ku zhvillohej një tregti e madhe, për garancia qyteti ishte i dytë mbas Jeruzalemit dhe ishte një qytet i bukur, i mbushur me palma, trëndafila dhe me gjelbërim. Pra, në Jeriko na thuhet dhe ja dy të verbër që rinin mbull dhe dëgjuan se po shkonte Isuji. Bërtitën duke thënë: "Përdallena o Zot, biri i Davidit." Shikojnë që në Jeriko ishin dy të verbër dhe këta dy të verbër dëgjuan, sepse nuk e pan, po dëgjuan se Isu Krishti po kalonte aty. Dhe ata e thirrën Isu biri i Davidit për dëllem. Isu biri i Davidit është një titull për Krishtin, sepse sipas profetit Jeremia ai do quhej biri i Davidit dhe vet kryengjëlli Gabriel dha për Krishtin që ai do quhet biri i Davidit. Pra do marri fronin mbretëror të Davidit, sepse Zoti Jezu Krisht vinte nga fisi mbretëror i Davidit, edhe Virgjëresha Mari vinte nga fisi mbretëror i Davidit, edhe Josif vlerësori ose kujdestari vinte nga fisi mbretëror i Davidit. Dhe Krishti pra erdhi nga ky fis mbretëror i Davidit për të marrë fronin e Davidit, për ta bërë të përjetshëm këtë fron. Prandaj dhe ai quhej edhe biri i Davidit. Kështu që këta të verbër që ishin izraelit e thirrën në këtë mënyrë Krishtin, pra Isu biri i Davidit për dëllem. Por kjo thirrje e tyre të verbërve, të cilët pavarësisht se nuk kishin sy fizik, ata kishin një shikim shpirtëror, binte në antitezë me të gjithë ata skript dhe farisej, hipokrit, që thonin që ne shikojmë dhe shikonin Krishtin me pabesi dhe mos përfillje. Pra, e quanin Krishtin thjesht një profet endacak dhe nuk e pranonin ashtu siç i thirrën këta dy të verbër Isu biri i Davidit. Sepse ndonjëherë shikimi me sy nuk është shikimi i dur, por shikimi me besim, shikimi me zemër, ai është një shikim që ne mund të dallojmë se kush është Isu Krishti. Dhe në vargun 31 lexojmë dhe gjendja i qortoi, pra populli i qortoi ata që të pushonin, po ata bërtitnin më fort duke thënë: "Përdallena Zot biri i Davidit." Shikoni se populli i cili ngjante turmës që shkonte mbas Isuit u shqetësua nga kjo thirrje Isu biri i Davidit. Gjithë kjo turmë shkonte mbas Krishtit nga kurioziteti ose nga interesi, por asnjëri prej tyre nuk arriti t'i thras Krishtit siç i thirrën këta dy të verbër, Isu biri i Davidit. Pra, mu themi se këta ishin njerëz që besonin verbërisht te Krishti, pra nuk besonin ashtu kush ishte Krishti me të vërtet, kurse këta dy të verbër besonin ashtu siç duhet tek Krishti. Dhe lexojmë në vargun 32 dhe Isu i qëndroi e thiri ata e tha: "Çdoni ju t'ju bëj juve." Dhe i thon: "O Zot, na hapen syt." Dhe Isu ju dhën për ta i preku sytë e tyre dhe për një herë u hapën sytë atyre dhe i van pas atij. Shikoni që Zoti Jezu Krisht ndaloi nga thirrja e këtyre dy të verbërve dhe thot: "Çfarë doni t'ju bëj juve?" Tu neve duhet të kuptojmë diçka. Është shumë e rëndësishme që kur ne i lutemi Zotit, duhet jemi të qartë për atë çfarë i lutemi, për çfarë i kërkojmë. Dhe duhet të jemi koncis në atë çfarë i kërkojmë. Fatkeqësisht neve, ose më mirë themi gabimisht, kur neve i afrohemi Zotit në lutje, kërkojmë t'i shtojmë fjalë, t'i storollojmë lutjet sikur Zoti nuk i kupton.
por do të dimë që Zoti i di të gjitha nevojat dhe kërkesat tona. Madje në shkrimin e sheh thuhet para se fjala të jetë në gojën tënde, unë e di. Pra, nuk duhet ti storollojmë lutjet, po të jemi të qartë dhe duhet të jemi të ndërgjegjshëm për atë çfarë kërkojmë. Prandaj dhe Zoti, siç i tha këtyre të verbërve, çfarë doni që t'ju bëj juve, na thotë dhe neve, çfarë doni që unë t'ju bëj juve. Dhe ne, duhet të jemi të qartë për atë çfarë kërkojmë. Pra, duam shëndet, duam punë, duam ndihmë, dhe këta i thanë, o Zot, të na hapen syt. Në pamjet parë kjo duket thjesht një lutje për gjëra trupore, pra të na hapen syt, por ka një kuptim akoma më të thellë, pra të na hapen syt, jo thjesht të shikojmë atë çfarë na rrethon, por të shikojmë ty, ty që je biri i Davidit. Dhe vërtet, Zoti e bëri këtë mrekulli, ja hapi syt tyre të verbërve, të cilët mbasi gjetën dritën e syve, ata nuk u larguan nga Krishti, siç kishin bërë dhe shumë të tjerë, përkundrazi i vajtën nga pas Krishtit, duke i dhënë lavdi Perëndis. Sepse ata fituan shikimin shpirtëror. Pra, arritën ta shikojnë edhe me sytë e trupit, sepse me sytë e shpirtit ata e kishin parë Isuin si biri i Davidit, edhe i shkuan nga pas. Prandaj, të dashur me Krishtin, Zoti Krisht, duke shëruar këta dy të verbër, i mësoi nxënësit se në qoftë se ju kërkoni ndere, duhet i shërbeni. Duhet i shërbeni atyre njerëzve që shoqëria i ka lënë për në fund. Sepse është një rrezik gjithmonë që të kemi një besim pa vepra, ose një besim pa dashuri. Mund themi se një besim pa dashuri është një besim i verbër. Vetë Apostulli Pavli na flet për dashurinë. Na thot edhe sikur ti dija të gjithë gjuhët e njerëzve, sikur të dija gjithë të fshetat, madje edhe sikur të ngjallja një të vdekur pa dashuri, nuk ka vlerë. Prandaj edhe Krishti, duke shëruar këta dy të verbër, tregoi se besimi ushtrohet në veprim dhe në shërbim dashurie, dhe kjo pra të jep nder në mbretërinë e Perëndisë dhe të bën që të rishë në të djathtën ose në të majtën e Krishtit. Të dashur me Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim këtë emision, por takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, mirupafshim.